Si përfaqe të tëra toke bujësore në zonën e Tërbufit në Lushnje, janë të shkretuara. Nga mungesa e reshjeve, toka është qarë, ndërsa kulturat bujësore janë tharë. Banorët e zonës thonë se nga mungesa ujit, kanalet vadice janë kthyer në vend grumbullim të plerave dhe barishtet kanë mbuluar çdo gjë. Edhe pse lumi shkumbin kalon përmes çermës, tokat bujësore të Tërbufit vuajnë thatësirën. Mbi 80% e sipërfaqeve nuk vaditen. Ka gati 7-8 vjet mos më tepër. 10 vjet mos më tepër që ka që s'ka ujë kanalet. Po nuk vadit, nuk merr as lloj prodhimi. Uji është kryesori, është jeta. Zona më problematike cila është? Tërbufi, shira nuk kanë në rënd, kurse vjetë rënd shira dhe kishin prodhime. Misrat janë tharë fare nga vapa. Lumi kalon për mes qermës, komunës Tërbufi, ishë komunës Tërbufi, edhe ujë nuk ka. Duheshin, u bon disa herë projekte për të vendos pompat në lumi shkumbin, për të hedh ujë në për kulusët, vetëm fjalë ngelen. Për ndërsa gjatë verës, vuajnë mungesën e ujit, në dimër zona e Tërbufit i trembet për mbytjeve.